Procesi vetingut, depse në fazën fillestare dhe ka shqyrtuar vetëm listën prioritare, ka rëzuar pothuajse gjysmën e prokurorëve dhe gjyqtarëve. Në pjesën më të madhe të vendimeve, shkak i përjashtimit nga sistemi është bërë pasuria, edhe pse ata në bazë të ligjit kanë raportuar dhe janë hetuar periodikisht që nga viti 2003 nga Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive. Pikërisht procesi i vetingut vuri në pikpyetje eficiencën e inspektoriatit, një institucion që angazhohet të kalojë në sit pasuritë e politikanëve, gjyqtarëve, prokurorëve dhe zyrtarëve të lartë. Në shumë raste ILDKPI ka referuar çështjen në prokurori, por pa rezultat, për të faktuar shkelje konkrete të ligjit dhe për të pasur zyrtar apo politikan të dënuar. Ky institucion shpesh ka qenë prej akuzave të prokurorëve dhe gjyqtarëve që prekën procesin e vetingut, duke u akuzuar për mungesë eficiencë, por dhe si një instrument sulmi apo presioni. Unë e thash edhe në seans, për mua është një gabim, një harrim, se s'ka shpjegim tjetër. Në vitin 2015, ky institucion u akuzua ashpër dhe nga deputeti Tom Doshi, i cili u padit për fshehje të 23 milion eurove, çështje e cila u pushua më vonë nga gjykata. Gjitha këto janë shpifi dhe sajesë. Unë qysh në 2005 që i kam hynë politikë, i kam deklaru gjitha. Sepse, jeni vërtet njëri nga politikanët më të pasur në Shqipëri? Të deklarum po, kurse ato që i kanë pa deklarume janë shumë më të pasur se unë. Në vitin 2017, ILDKP kallëzoi penalisht 72 zyrtarë të lartë dhe ka vendosur 314 gjoba, por deri më sot nuk kemi asnjë zyrtar të dënuar. Nga viti 2004 deri në vitin 2018, ILDKPI bën me dije se janë plot 19 deputet, ministra dhe kryetar bashkie që kanë fshehur pasurinë. Pyetja ngrihet pse deri më sot nuk ka të dënuar. Problemi është eficienca e inspektorëve apo prokuroria. Kreu i këtij institucioni Shkëlqim Ganaj e ka deklaruar disa herë në komisione parlamentare se prokuroria nuk i merr parasysh referimet e ILDKPI-s.